I kam shtu një 20 minuta në rrugë, por ne... Mirë se ardhët në një video tjetër këtu te kanali, unë jam Elda edhe sot do të kena një video të re për juve. Sot është e premte edhe t'ju thëmë drejten, fëmijët i kam pushim. Thash me viti, pse jo mos ta filloj një vlog. Edhe vlog ka fillu shumë bukur me disi ka lija dheve, vajqela, s'di si i thojnë. Ka atë linje që ka shumë pika në trup që e marrin çdo fëmijë, njatë ka medise. Edhe me këtë rast pritet me zbulu nëse unë kam kalu fëmijë ose jo, se mami jem nuk e man men. Edhe pritet me verifiku nëse medisi, nëse blojsa kur që ka pas 2400 ata puçrat, kanë me taman ajo, apo thjesht nuk është kanë ajo dhe ku me kalu edhe një herë, sepse doktori aty më ka thonë nuk e di sakt, a është, a nuk është. Plani për sot është shumë i thjeshtë. Ta shohim nesër noshter kam qef me shku në Paris, edhe para me fillova edhe vlogun, se thash nesër që shkojmë në Paris t'ju filmoj. Po të shohim kur të vinë sabahit ashtu, apo shkojmë në Paris, apo po shkojmë dikon tjetër. Pova, se kam ba një qëllim me vedin teme, mos me net në bijama të ditën, se po nuk fillova më ngru pak më veshë kështu, e kam vuri që jam të ditën, si për gjumshëm. Edhe, të shtem, e kapi ta flok, ma që në rregull se në rregull nuk i kam, sa të bëj disa punë, edhe ma vonë, po i sistemoj. Flok të reja si që duken, edhe thjesht kanë më mundu kështu se s'kam këqe. Historikisht, unë kur kam ka flok, i kam pasi shto. Që, te shto. Në ha këta më veç me gjeli heku kur i baj kështu, po prapë se prapë s'kam qa baj kështu se. Qa baj unë, djeri baluket, hinloj baluket. Që s'ja baluket, dhe jeshtë ja flok që më janë rritë. I djeri në loj edhe i la kështu nuk dukan fërt keq. Njerëz, jam mullë këto se dhe me paragoj flokt, ama që thëmë drejten, du të mu mësu se si me regullu flokt. Problemi nëmër 1. Unë nuk di me regullu flokt, unë di veç mi ba drejta a këqërera, po kam qef me bate. Brushing, si që të po brushing, nëse ashtu mune me ola një foto. Nuk di heq, nuk di se sen me ba me flokt minja. Të shte ashtuar mami për me pi kafe, edhe ashtuar mami për me pi kafe, edhe kështu kam i dha medicine, kam marrë keden, edhe nesër, kena mu nisë për më shku në Paris. Të faktën kjo është plani deri tash. Po filloj demek me ba më hungur, po s'kam që bëj më hungur dhe që të vinë sa bëjt bim patatët. Yes, njerë, që ka pas medisi këtë linjën e qenit, ka me... A i thojnë lija dhive, linja qenit, që i thojnë? Se azoj se di. Njerëz, kam marrë matcha për herë të parë, kam menu që s'kam e ra për e kësaj, por ama e mora, edhe dhe ta bëjmë provë, kështu që kja është testi i parë, që dhe ta bëjmë në kamerë të shofim reagimin, të shofim shien një. Hajde, Bismillahirrahmanirrahim. Du hast reglas. Këta mi, ama? Reglas. Ke ka pak e rëndë veç. S'ti si e pinë këtë nadje. Kja është kur do me pinë e gja pak si të ftoft. S'ka ka keqë, ma? Aja vlim për pesiru me e ble çdo ditë? Ja. Kështu me e dal me pitë këtë përshanë, ja, s'ja vlen heq. Ama kështu e mija kërka në jetë. Mirë, me bëllë kërka, s'ka ka keqë, fa ta do me e përvut. Në rrugë. A? E jetë një shokoj kësh në rrugë, Më gjithë njerës, jam të folë leca, është ora 3 natë. Nuk kam fjetë heqë sot, nuk ju kam filmu ma, për jetë ku ju kam tregu që ka mami e kështu, se që thëmë drejta nuk kam harru, po ka shkaravita me ndisi divanin, e ka ba me silulaps, edhe kam kënë të munu të fshijat, edhe për jetë i momentit si eshtu hupa, por ama kam harru ju tregu që ka në shu planet, nuk jina të shku në Paris, jina të shku në Belgjik,
edhe prandaj jam qu unë dhe halo tjertë janë thjetë. Është në 3 kena monis, e I kena 7 orë rrugë, edhe po, unë nuk jam të vëlluja s'kugja, ama thjesht për marrë me vedi gjana dhe më luje kështo, tik edhe lyhe me regullohen makinë, edhe po kam marrë veç kejden me vedi edhe blujesen, me I disin një mdojla në shpi, nga që ka dhe puqrat edhe lollet e kështu, ka shte po ma në gja, dhe kafën të e pijam, edhe po t'i këzranat me në shpit e shpit. Me të planit I ka sabahi prej hiqet, sta, dhe në që thamë për sta kina të kanë tonë koha, tha, shkojmë tha në Belgjik, tha, kështu shkojmë tha diqa tre, ka dveshëm a shifna mama. Po njëtë pa. Ne njerës kena mbrit, kena shkuar në Belgjik ma dhe unë alme me vajzë për me rregullu pak flok, me të nbarë në kështu. I kam shtu një 20 minuta në rrugë, por nejse. Kja mik për të veni kujna të shku? Një qytet më në shëti. Edhe po njerës të ashtet. Ban ditë në klasë vapor. Gjithmonë ardhme të veni për me ble kujtimin e këti. Njerëz, këto rrugë të herë kanë shumë çuditshme për me hec. E para si fillim, edhe e dyta parkinget ishin veç me I futat jemran me I parku. Se nëse tha, në tha njëni, tha ta marrin, tha se nuk I ta gat e venit, tha edhe ta marrin. Kështu që tashti veç parking. Sigur të ti kanë parkingu I qati. Mos ka kanë një Merisa, diçka kështu. Ja, ka kanë parkingu I ti, ka thënë. Shkojnë të parkojnë atë në parkojnë. Ja, më fare. Sigur. Po këtë tjetër që ka parku kështu? Ky pas ka Ukrainës. Arabisë. Ukrainës, edhe flamujnë e Ukrainës ka. Na parkume, edhe t'jo them drejtën deri tash, mua është më pëlqy shumë, edhe njerëzit edhe krejt, shumë të mirë, edhe shumë familjar po më duke. Përshtypja jote e parë. A menon që është bukur? Ha? Ama t'jo them drejtën nuk është se vi ma, shqyqyr që erdh me I tash, se kur s'kisha marrë munimin më ardhë, është çuditshme. Po them për është kat. Ama se di si e kena marrë këtë herë munimin. Po, edhe sa këna del për parkingut, direkt këna po Primarkun. Ne erdhme në Bruxelles. Ashtëra shi nuk e dia po arrim me shtetit apo jo Bruxellin. Por s'ka gja erdhme me hangër, gjeta një restorant pak si shqiptarsh, edhe thome pse jo. Bruxelli njerëz veç punime gjithka ka Belgjika, krejt veç punime pas kejtash. Ne shëtit me të Grand Palace, që ishte Grand Place edhe është shumë bukur, tash të po shëtisim prapë me pa. Njerëz të majnë të shku tash monis edhe ishte shumë bukur, jam knaqë të drejten. Se kam pi që kam u knaqë ka shumë Belgjik, edhe gjithmonë kam pas në 2 menjesh për marë, por ja vlejnë. Njerëz, majna nis edhe të them drejten, tanë qyteti se dje dalloni kështu, është në rinovim total këto të rrugë. Nuk e kuptoj pse, as te I ka shysh. Hera po një temë që shoh një qytet krejt në rinovim kështu. Tanë shumë rrugë janë mbështjellë. Jo veç kjo, po edhe atje ku ishim në
në Antwerp. Edhe atje ishte ishto. Ta shtetin në inovim njerëz. Qa puna? Ta jo që jetoni në Belgjik? Që për s'ka mu shike maginën. Jena një ditë më udhëtimit Belgjikës të famshme, edhe t'ju them drejten, bana një make-up. Ju kam lana një video në YouTube se si e kam bërë. Edhe dishte me ju tregu 2-3 pika për këtë udhëtim. Kë ka të kenë udhëtimi më pa planifikum që kena pas ndonjëherë. Kë kanë sa bëjmë punë edhe ka ardhur për punë gjumana, ka thonë nisëm në nisë për Belgjik. Edhe janë kanë 7 orë rrugë, edhe jena nisë në 3 natë edhe kena ardhur në shtëpi në 12 natë, e ne kanë super të lodhën, t'ju them drejten. Edhe po, kanë udhëtim shumë i bukur, gjatë lezetshme dhe një lezetshëm, rrugët i kishin tepër çuditshme për me ecë me makinë, nuk e keni idenë. Edhe nga që më duk shumë vend i vogël, si qytet i vogël, po ke një ashtu me ne, ishte shumë rrëmuj. Dohën kishte shumë njerëz, edhe është normale faktikisht se kur është kryeqytet edhe i pak i vogël, ka shumë rrëmuj, krahasë me Parisin, po thonë. Se ka që më taku me po Parisin pak më shumë. Edhe po, për nyshe kanë shumë udhëtim i bukur, jena knaq, jena lopak, por nuk ka problem, kena shku veç me motrën e tema me Bluisen edhe unë e Sabahi, edhe ka një në udhëtimet më të bukra. Diqes mu për qëto udhëtim ka me tha një në udhëtimet më të bukra, për s'ka gja. Edhe po, diku këtu ka ardhë dhe fundi kësaj videos, si që s'mo në thërëni me like edhe subscribe, follow në Instagram, bashkë shifin atë video tjera.